Nuk i vazhdojt kontrata, demolon me që kanë dhe më pas i vëzjarin zyrës së drejtorit të shtëpisë së studentëve Pelagonia në Kisela Vod. Gjarja ndodhi rreth orës 10:30 minuta, ku sipas burimeve një ish i punësuar fillimisht ka pasur një zëng verbale me drejtorin, ndërsa më pas ka demoluar zyrën dhe i ka vënë flakën. Nga shtëpia e studentëve thonë se zjarri është vënë menjëherë në kontroll, nuk ka asnjë të lënduar dhe konvikti vazhdon të funksionojë pa pengesa. Nga policia thonë se bëhet fjalë për një person me iniciale NJ, i cili së bashku me një person tjetër i kanë vënë flakën zyrës. Në sektorin për punë të brendshme Shkup, personi me inicialet AF, 36 vjeçar, i punësuar si drejtor në shtëpinë studentore në Kisela Vod, Shkup, denoncoi se në vendin e punës pas një zënke verbale, personi me inicialet NJ ish i punësuar së bashku me një person tjetër kanë hedhur lëng të djegshëm, pas shka ka ndodhur zjarri. Nuk ka persona të lënduar, ndërsa zjarri është shuar nga njësia zjarfikësve Shkup. Policët kanë dalë në vendin e ngjarjes dhe po merren masa për zbardhjen e rastit, njoftoi nga Ministria e Punëve të Brendshme. Në këtë konvikt banojnë rreth 1000 student nga të gjitha qytetet e shtetit dhe sipas burimeve brenda, pas shumë kohësh për herë të parë janë të mbushura pothuajse të gjitha kapacitetet, ku nga gjithsej 999 shtretë 997 janë të mbushur.